Po, unë nuk kam frikë se e di se kush jam sinqert, e di kush jam zemër. Vallai, nuk ka njeri në botë që ndjer mu ai person, atë person që se kam rënë. Po, ma që ti je të e ditë sakt dhe sigur që je shumë e fortë se do të. Po ta kam pru punën? Jo, ja, s'e kam pru. Po ja lejove ti. Për shembull, që unë isha më herët të vllavi i madh, edhe falem shumë. Ideja, pyetja jote po lidhet me këta, për shtapi për mani. Për shembull, unë kisha pas shef, krejt banort me më nominu mu, për një arsye. Me dalë në dark nominimit, edhe arsye kryesore tani është, mu përbal me ta kështu jaka. Jo vesh mu kishë mu habet ka 20 veta. A kupton? Ka shumë vlerë, dark, ka për publikun. E ke mundësin me vërtet me thanë atë që ke, se 20 veta s'dëgjojnë. Apo dambe me të nominu jam e qëtë? A kupton? Shkja, po du me dalë në dark me ta. Kush do që është. Dam. Sepse mas prajmit sonte, ke diçka... As kisha një, as kisha po. Unë për vetën tam jo. Unë esë më thëmë që jam e vlera, matë muaja ose matë ulta, në vetë që këtë që jam, po që shtu s'kisha po. E ta që do të më reagu, në taj që saj? E në taj që saj, do të më vinë momentet, në vinë krejt dhe momentet, ku ne ke mundësi një kalëzu vetën, me reagu. A po këptan? Për shemu ti reagove në mënyrën tane me buqin, atë që tha. Unë reagova me qetësi atë që më tha Santjana, dhe unë për mënimit ime përbalova me qetësi. Në dhe unë jëmë punë shumë e sakë. Kisha dhe unë. Po s'munë me dalë nga vetja se kam atë. Edhe me dashë nuk më dele keqja se kam. Më thonë, po më shimë me najë që është të qetë. Po të gjithë për vete. Për shimë më blerë, ose në ca prame janë turë bëllë, që kanë dalë fjallë që ja kanë thënë mas shpine, si ka e ragu blera. Ka mundu me e majtë vetën e vetë që ashtu si jashtë i qetë. Një fiks. Hiqë, pëse s'doli kjo nga vetë? Së ka. E dim kjo. Së ka më natyrë. Le të flasin njëzit, fundja, po për publiku, Një kom tre... Ajo është... Futja kotë. Kuptimin, ajo ka punën e vetë, unë e temen, qao. Adin, smena me ato, jo me ato, më askon hiq, po unë e kom më rëndësi me dalë mas pari para Zotit mirë, para njerëzve mirë, tani kom më rëndësi për nonës, qikës, edhe normale nusës temë. Kur për aktyrin dalë mirë, kush shën këta tjelë për mu? Kush shën këta? Me shumë dashni respekt, kuptimin, pi kupton i logikën. Alo? Këtë punë e ka njërës në falë, që tuj blerim o aremi nuk u hi për 200.000 euro. Blerim o aremi këtë mision. E këmë thonë edhe thamë prapë. U hi, mi ka zu vetën, të amë si blerim, një si blerë, si blerim, edhe ka që shumë e va, 200.000 euro, i ki si ki, shkojmë re 200.000 euro, hargjohen, zëmë pare janë, hargjohen. Tani, Tani qka? Je bohur për ato? Për qka? Për 200 euro? Për 2.000 euro? 2.000 euro? Je bohura? Jo, bre vla, po ku ki nonën e babën, e vladin, e familjen? Ku i ki? Ku i ki ftyren? Ku i ki ftyren me dalë para njerës dhe me dalë me blerë dikur shqytore? Ku i ki ftyren? Halo? I fitove. Që i fitove me lojna? Hajde. Edhe? Qa bone me atë pëmëni? Qa bone? Ato kanë mu hargju. Nëse jenë pare 200.000 euro. Mune që se në më vjeqë. Leo, së kjo është absurdo. Se di. Kur se bën krenar familjen, njerës e tu që i dënë mas shumë ti, që të vjën të pare, vlo? Që të dunë të pare? Po ti kënë si kënë marë. Qa du... Parë, nëso punë e parëve, se bedimi në komitetë mision. Po qa du në të parë, vla? Ato i merë dhe i hargjën, tani? Ato kanë mu hargju. Po. Ose dhe të bënë 200 miliardë. Po prapë ku ftyra? Ku është morali, ku është... Ku jënë sanët ma esenciale të një njëri, ku jënë ato sanët? Kër i ke hu para sa miliona shqiptarëve. Ku është ajo ftyrë? Qa duhem parët e botës?
Se nuk duhet. Kur gjo. Edhe me shku në Afrikë, në Kamerun, atje më rajt, 3 vjetë, më këty, a, më falë shpejt, që kjo, që kjo, ka me ta po? Ka me ta po?